psalmi 10. Pse o Zot qëndron larg, përse fshihesh në ditë të vështirë? Me mallështi i patën Zot, po e përndjek s'kam norin. Le të zihet krenari në lëlpërinë që sheston, i pa besi burët me dëshirat e shpirtit të vet, lakmuesi shan hyn me përbuzje. Me krenin e vet mëkatari e përbuz Zotin, s'kërkon përgjegjësi, Perëndi ndaj nuk ka, ja gjithçka i mendon, dhe prap ullat e tia janë plot suksese, gjyqjet e tia janë tepër lart për të gjithë kundërshtarët e vet i bën asgjë. Në mendjen e vet thot, nuk do të bie poshtë, brez pas brezit e keq s'do të më gjej. Goja e tij është plot shpifje, drelli e gënjeshtra, në gjuhën e tij vuajtje e poshtërsi. Rrin në prit ndër fshatra, në mohë e vret të pafajshmin. Me sy e vrojnë të vobektin në prit, por si luani i fshehur mirë në strofu, përgjon për të rrëmbyer të varfrin, rrëmben të varfrin duke i pritur në lak. Sulet struket në pritje e lunës së tij të mirë, i bëhet prej. Tha në zemër të vet, hyj harron, ai nuk kqyr askën nuk sheh. Ngrihu o Zot, lartësoj dorën tënde u hy, mos i qit në harres të mirët, përse i patën Zotni, ja përbuz hyjnë, sepse ai tha në zemrën e vet, nuk do të ndëshkosh. E pra ti sheh, ti shikon mjerimin e vështirësisë, me dorë tënde i peshon, në ty mbështetet i miri, ti ja jep bonjakut sigurinë. Coptoje krahun e dhunuesit e të bakeqit, kërkoje fajin e tij derisa të zbish prej faqes së lehut. Zoti është mbret në shekuj të shekujve, do të zhduket paganët prej lehut të tij. Pështroj o Zot dëshirat e të njerit, forcoja zemrën ti prirja veshin, për ti lënë të drejtën bonjakut e të salvuarit, që njeriu pluhur e lej të merr, kujt i mos i shtir.